kemi një komitet imunizimi që kombëtar ka bërë vlerësim në këtë rast, po sikundër dhe një komitet për reaksionet apo për ngjarjet postvaksinale, i cili do të monitoroj, siç ka monitoruar dhe reaksionet që janë shfaqur përkundrejt Pfizerit, ashtu po monitoron dhe fazën e parë, sepse jemi shumë hershëm në aplikimet e para të AstraZeneca-s. Më lejoni lutem dy kolegëve të nderuar të jap dy shifra edhe për të. Për numrin e persona që kanë humbur jetën. Maqedonia me 6000 mjek kanë 20 vdekje nga mjek. Pra 0.3%. Italia ka 285 personel mjekësor të humbur jetën në 245000 mjek. Pra 0.1%. 300. Italia edhe 300 vetëm 0.02%. Shqipëria ka deri më sot ka 47 në 4400, pra është 1.1%. Është 10 herë më shumë sa Italia. Pra të nderuar kolegë, jemi shumë bravo. Jo në pensionës janë smur në shtëpi. Ajo ato që janë ato që janë thirrur në punë të gjithë që kanë punuar, dakor? Janë mjek të gjithë. Këto janë shifra. Këto janë shifra doktor Resha. Këto janë shifra doktor Resha që janë mjek shqiptar që kanë punuar sistemin shëndetësor dhe kanë humbur jetën. Kjo është një element shumë delikat. Jo, absolutisht shumë delikat. Delikat do të ishte në fillim fare për të marrë masat mbrojtëse për personelin shëndetësor do korresha. Nuk e marr fare, ja lënë madje mjekët e familjes dhe personelin mjekësor në parsor, janë pa mjetë mbrojtëse. I kanë blerë vetë mjetë mbrojtëse të gjithë. Po si mund të blesh mjetë mbrojtëse personale vetë, doktor Koduzi, në tregun shqiptar të blesh mjetë mbrojtëse? Maskën. Mburojnë, gjitha i kam blerë vetë. Po pse elementet mbrojtës personale merren të shkëputur? Me ato 1.2 milion maska të skaduara në mars u mbrojtën ato? Po juve i riktheni një epizod të asaj. Jemi me vaksinë.